Timisit, tu reprezentoja, Jodi ishte atë vit ishte konkurente dhe kjo mbas skene kishte më shumë emocione se si do dilja unë në prezentim, se sa kjo ishte konkurente. Unë qaj e o sot, sa e një një për o sot. Dhe kjo ishte ullur tek reshtet aty tek skena. Dhe shikon ngo një moment, kjo me mask, vetëm sy t'ju dukeshit, kush është ajoja bëri. Edhe unë afrojmë aty afër shmotra ime, thash më ndjes, se ka ardhur vetëm sa të ndihmoj pak dhe do i ki. Jo, s'ka problem, tha, po mendova mos është njëri huaj. Okej, përsërit kjo gjë. Në tjetër e shikon ngoni dhe i thot, hajde këtu dhe një shik frikë që qarë do më thot, do më djerë njash, se kam hirë brënda. Mendoje se, okej, masat e Covidit dhe thash, okej, në këtë moment do më thot që të lutem. Dil pak jashtë. Mos hajde më këtu, rri në një kafe, sepse edhe Inger më thoshte vetë që Xhodi lekët t'i jap unë, hap një kafe aty, po mos hajde aty. Ja, do të kafja, ta paguajmë çdo gjë.